Rjeti energjitik i rrethit të pukës vjen të mbetet në gjendje mirane, ndërkohë që situata e krijuar është një rrezik evident edhe për banorët e zonës. Linjat elektrike në fshatrat të pukës janë pa më të voglin kusht sigurie dhe jashtë të gjithë parametrave teknik. Në shumë raste linjat janë të vendosur mbi drur pyjor, ndërkohë që nuk mungojnë dhe rastet e distancave shumë të afërta të linjave me tokën. Sigur të mos mjeftonin linjat jashtë do standarti, e njëta situatë është në dhjetra kabina elektrike. Dyrë të hapura, linja të zhveshurë dhe jashtë kushteve teknike është panorama objekteve ku janë të vendosur transformatorët energjitik. Sigur të mos mjafton të rëzikur për banorët, ndërprerje të her pasershme të energjisë janë një tjetër tjeder e rjetit të amortizuar, i cili në shumë fshatrat të pukës është pa shërbime që prej kohës e elektrifikimit. Si pasoj e kësaj situate, në rrethin e pukës nuk kanë munguar dhe viktima, Ndërkohë që e pukjanët të cilët tash më rënditë në kruet e listës sa i përket pagesave të energjisë e konsumuar, presin që e dikush të mendoj edhe për furnizimin korekt me energji elektrike dhe largë rëzikut që është kakton rjeti energjitik i rethit verior.